në përputhje me dispozitat e vendimin për shpallin e gjendës u jashtë zakonshme në teritorin në marit të zi, numër 80/12/01/9/3, prej datës 11/2012, dhe urdhrave të veçante të nxjerra në këtë drejtim, timi i urgjencës së komunës së Urçinit për menaxhimin e situatës të jashtëzakonshme në takimin që e kemi pas sot, ka aprovuar këto përfundime. Obligohen të gjithë subjektet në komunën e Urçinit të konsumojnë në mënyrë racionale energjinë elektrike, të ndalin ndërçimin publik, të fiken billboardet, raftet e dyqaneve dhe objekteve të tjera të ngjashme. Obligohen të gjitha institucionet publike, entet shtetënore dhe ndërmarrjet afariste që të bëjnë shpenzimin e energjisë elektrike në mënyrë racionale. Ftojmë të gjithë qytetarët të bëjnë konsumim racional të energjisë elektrike dhe të kontribuojnë në qëndrueshmërinë e sistemit të energjisë elektrike. Obligohet Sekretariati për Ekonomi, Sekretariati për Çështje Komunale dhe Ndërmarrje Publike Komunale që të kontaktojnë të gjithë pronarët e pajisjeve të nevojshme për mbrojtje dhe shpëtim të sistemit gjatë emergjencës. Të gjitha pajisjet e nevojshme duhen të jetë të gatshme dhe në dispozicion në rast nevoje. Timi komunal i menaxhimit në situata të jashtëzakonshme, nëse është e nevojshme, më njëherë do të angazhoj të gjitha makineritë në dispozicion dhe njerëzit e duhur dhe do të i vëj në dispozicion shtabit operativ për situata emergjente, si pas prioriteteve të përcaktuara. Të i drejtohet apel qeverisë së Marit të Zi, gjeqësisht Ministrisë për Bujqësi dhe Drejtorisë për Ujra, që urgjentisht të ndërmerren masa për përfundimin e sanimit të bendit të lumit Buna. Kryetari i komunës së Urçinit në rast nevoje do të ndel trafikun në qytet dhe në rrugët lokale për të gjitha automjetet, përveç automjeteve speciale, shtetërore dhe lokale, automjeteve emergjente në përputhje me urdhën e qeverisë së Marit të Zi numri 01-669 prej datës 11/2012. Ndërmarrja publike komunale do të siguroj sasi të mjeftueshme të kripës dhe do të derdh në për rrugë si pas nevoje. Ndërmarrja publike komunale do të siguroj sasi të mjeftueshme të karburantit për makinerit që do të angazhohen si pas nevoje prej personave fizik dhe juridik. Për nevoja emergjente, qytetarët kanë mundësi të lajmërohen tek shërbimi i mbrojtjes në telefon 123 dhe në numrin telefonit tjetër 412-490. Mi falem dhe. U skladu sa odredbama odluke o proglašenju vanrednog stanja në teritori Crne Gore, broj 80/12-1/9/3 od 11. februara 2012. godine, kao i posebnih naredbi koji su izdate tim povodom, tim za upravljanje vanrednim situacijama opštine Urcinj, na svojoj sednici održanoj danas je donelo sledeće zaključke. Obavezuju se svi subjekti na teritoriji opštine Urcinj na racionalnu potrošnju električne energije, isključenje javne rasvete, bilbordova, izloga i drugih sličnih objekata. Obavezuju se sve javne ustanove, javna preduzeća i privredna društva da obezbede racionalna i ekonomičan utrošak električne energije. Pozivamo sve građane da racionalno potrošimo električne energije da daju svoj doprinos održivosti elektroenergetskog sistema. Obavezuje se Sekretarijat za privredu, Sekretarijat za komunalne poslove i javno preduzeće komunalno da kontaktiraju sve vlasnike opreme neophodnih za funkcionisanje sistema zaštite i spasavanje za vrijeme vanrednog stanja, da sva potrebna oprema bude spremna i po potrebi na raspolaganju. Opštinski tim za upravljanje u vanrednim situacijama će po potrebi odmah angažovati svu raspoloživu mehanizaciju i ljudske resurse i staviti na raspolaganje operativnom štabu za vanredne situacije prema utvrđenim prioritetima. Uputiti apel vladi, odnosno Ministarstvu poljoprivrede i Direkciji za vode, da se urgentno preduzmu mjere u cilju završetka svih poslova na sanaciji benta na Bojani. Predsjednik opštine će po potrebi zabraniti saobraćaj u gradu i na lokalnim putnim pravcima za sve vrste vozila osim specijalnih državnih organa i lokalne uprave, kao i vozila zdravstvenih ustanova, a sve u skladu sa
naredbom vlade Crne Gore broj 01-669 od 11. februara 2012. godine. Javno komunalno preduzeće će obezbediti dovoljne količine soli i po potrebi nasipati na saobraćajnicama. Javno komunalno preduzeće će obezbediti dovoljne količine goriva za mehanizaciju koje će se angažovati po potrebi od pravnih i fizičkih lica. Obavještavaju se svi građani da svoje potrebe u vanrednim okolnostima mogu prijaviti službi zaštite na broj telefona 123 i broj telefona 412 490. Hvala.